Këtë ditë që vjen me drit në det, me arom lulesh që zgjojnë pranver, unë ngre zërin tim si këngë ajër për gruan që mban botën mbi supe, pa zhurme, pa faj. Ajo është zemra që rreh në shtëpi, është drita që ndez çdo natë në sy, është fjala e ëmbël kur shpirti mërzitet, është dora që plagët i mbyll kur jeta goditet. Ajo është forcë, është det pa kufi, është ëndërr që lind në çdo agim të ri, dhe në çdo hap të kësaj jete të gjatë, është gruaja që botës i jep shpirt e fat. Urime 8 Marsin, o dritë e kësaj bote, ti je kënga që lind në zemrat tona sot. Si blues në shpirt, si country në rrugë, ti je dashuria që s'njeh asnjë fund. Urime 8 Marsin, o forcë e vërtet, pa ty kjo bot do ishte veç një shkret, se ti je pranvera që vjen çdo vit, je gruaja që botës i jep drit. Ajo është nëna që netët i fal pa gjumë, është gruaja që qesh edhe kur ka shumë mund, është motra që shpresën e mba në fjalë, është vajza që ëndrat i mbjell në çdo val. Në heshtje ajo ndërton një univers ku dashuria bëhet ligj dhe interes, pa kurora mbretëreshe në këtë jetë, por me një zemër që vlen më shumë se një mbret. Nëse bota do kishte një zë që shëron, ai do ishte zëri i saj që këndon. Dhe në çdo lot që fshe në sy, ajo prap buzëqesh për ty dhe për mua këtu. Urime 8 Marsin, o zemër e fortë, ti je kënga që mban gjallë këtë botë, si blues në shpirt, si country në rrugë, ti je dashuria që s'njeh asnjë fund. Urime 8 Marsin, sot ngrihet një këngë për gruan që botën e mban në zemër, dhe sa të rrah kjo zemër në kraharor, do të këndoj për ty me shpirt e me dorë. Pra sot jo vetëm një lule në dorë, por një këngë që vjen nga thellë në kraharor, sepse gruaja nuk është vetëm një emër në jetë, ajo është vetë jeta që rreh për jetë.